Të pranohen bashkërisht në Ballkanin, në Bashkimin Europian dhe sa realist mund të jetë ky skenar, por nga ana tjetër, cilat do të ishin edhe pengesat politike që mund të ketë brenda Bashkimit Europian? Nëse bazohemi tani në deklaratën e presidentit serb Vučić, shohim se është një deklaratë më shumë për konsum të brendshëm politik dhe për të shpreh një lloj vullneti të tij, pse jo dhe të rrejshëm, në Bruxelles gjatë mbajtjes së atij takimi të paralajmëruar. Pasi që nëse do i shtroj pyetja presidentit Vučić se kur thot se gjitha shtetet e Ballkanit të antarësohen në blok për një herë, a do të nënkuptonte që edhe Kosova të ishte në këtë grup, në katërshin ose gjashtën ose pesën e shteteve të rajonit? Unë jam i sigurt se ai do të thoshte: jo, nuk e parashoh Kosovën këtu, pasi sipas diskursit të tyre, Kosova është pjesë e Serbisë. Pra, është një deklaratë thjesht më shumë për protagonizëm politik të Vučićit, të qoftë për opinionin e mbrendshëm në Serbi, po qoftë edhe për atë Bashkimit Evropian, sepse nuk mund të ketë kurrfarë antarësimi në blok të shteteve të Ballkanit, kur dihet se secila ka detyrimet dhe obligimet e veta, detyrime këto që i kërkon vetë Brukseli dhe në çdo deklaratë që vjen nga zyrtarët të Brukselit, ne jemi dëshmitar se është thënë se rruga e Kosovës dhe Serbisë, pra të këty dy shteteve në veçanti, e kalon përmes dialogut, përmes normalizimit të marrëdhënieve të tyre mes si dy shteteve fqinje. Prandaj kjo deklaratë nuk bën përshtypje më shumë se sa një protagonizëm politik i zotit Vučić. E qartë. Zoti Aziri, Vučić nga ana tjetër thekson se kjo do të ndihmonte serbët, boshnjakët, shqiptarët dhe kroatët. Si mund të ndikojë gjithë kjo deklaratë, e marrim të mirëqenë pra këtë deklaratë të presidentit serb Aleksandr Vučić, si do të ndikonte në të gjithë marrëdhëniet ndëretnike në rajon? Këtu mund të them, nëse e marrim mirëqenë, si që thatë edhe ju, atëherë ne mund të kemi një paqetim të rajonit të Ballkanit, ku si shtete anëtare do të mund të kishim ato zërat radikal, zërat të ekstremit nacionalist që të ishin më të pafuqishëm, do të kishte një zhvillim ekonomik, një zhvillim politik, kultural, në drejtim të shteteve të Ballkanit. Megjithatë, ka rrezik që Bashkimi Evropian të filloj të ballkanizohet. Nëse shtetet e Ballkanit do të futeshin kështu në blok pa përmbushur obligimet e tyre, pa përmbushur detyrat që janë përcaktuar nga Bashkimi Evropian, pra nga Brukseli si kryeqyteti i bllokut. Pra, unë nuk jam shumë optimist të këtij antarësimi, duke i para antagonizmat që qëndrojnë mes shteteve të Ballkanit, mes popujve që përbëjnë këtë rajon, sidomos nga e kaluara jo fort e largët, e që shihet kudo, qoftë në Serbi, qoftë në Maqedoni, qoftë në Bosnjë Hercegovinë, pra këto vende ku ka pasur luftë, akoma duhet një kohë për të shëruar dhe si rezultat i vazhdimit të këtyre antagonizmave, të këtyre nacionalizmave që jo rrallë herë ndeshën, ne kishim rastin e Bosnjë Hercegovinës, kur ky shtet rrezikonte seriozisht zhbërjen e tij. Prandaj nuk pres që ky model i antarësimit, siç deklaron Vučić, në blok të shteteve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, do të mund të ishte i realizueshëm. E qartë, zoti Haziri, nga ana tjetër, pse është bërë kjo deklaratë pikërisht në këto momente dhe cili është qëllimi, cili është mesazhi që presidenti serb Aleksandar Vuçiç po përpiqet t'i dërgojë Bashkimit Evropian dhe komunitetit ndërkombëtar ndërkaq me të gjithë këtë qëndrim të fortë ndaj tij për pranimin e përbashkët të rajonit? Është për mendimin tim Vuçiç po kërkon një pozicion më të favorshëm të tij si edhe Serbisë brenda Brukselit, brenda gjithë proceseve të eurointegrimeve që kanë të bëjnë me Ballkanin. Ne kemi parë kohët e fundit që sot Tirana ka marrë vëmendjen e Bashkimit Evropian, qoftë përmes organizimeve të ndryshme të samiteve dhe takimeve të liderëve të BE-së me liderët e Ballkanit dhe kujtoj se Vuçiç këtë deklaratë e ka bërë duke synuar që të marrë një rol më aktiv, një rol më serioz, një pozicion që Bashkimi Evropian apo Brukseli t'i jepte një rol më të rëndësishëm Serbisë. Nuk shoh se me këtë deklaratë Vuçiç ka ndryshuar mendjen e tij, ka ndryshuar politikën e tij dhe është bërë më i afërt apo më optimist për integrimet të rajonit dhe të vetë Serbisë në Bashkimin Evropian. Ne shohim edhe me anketat që janë bërë atje, nuk shohim shumë optimizëm tek serbët apo dëshirë të madhe që Serbia të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian. Nëse pyeten serbët në Beograd, po e marr në përgjithësisht si kryeqytet, atëherë ata më shumë preferojnë lidhjet me Rusinë sesa anëtarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, ndërsa për anëtarësim të Serbisë në NATO as që bëhet fjalë. E qartë, pra, zoti Haziri. Në njëfarë forme, Vučić po kërkon një rol të ri të tij personalisht, po dhe të Serbisë në kuadër të këtyre zhvillimeve rajonale në raport me Brukselin. E qartë. Mirë, zoti Haziri, për ta mbyllur pyetja e fundit, si mund të ndikojë qasja e Bashkimit Evropian ndaj gjithë Ballkanit Perëndimor në pozicionin gjeopolitik të Serbisë, por sigurisht lidhur këtu edhe me rolin e saj që ka me Rusinë dhe Kinën? Thashë më parë, derisa ne kemi vetëm deklarime nga Brukseli, pa veprime. Kujtoj, dhe të gjithë që nga shpërthimi i luftës në Ukrainë, kur Bashkimi Evropian ka kërkuar që të gjitha vendet që aspirojnë për anëtarësim në Bashkimin Evropian, duhet të kenë sanksione për Rusinë. Është Serbia ajo që nuk ka sanksione të vëna për shteti për Rusinë dhe në këtë aspekt Bashkimi Evropian asnjëherë nuk i ka ndalur qoftë ndihmat financiare që përmes kredive të buta apo edhe granteve të ndryshme. Pra nuk kemi masa që deri më tani ka ndërmarrë Bashkimi Evropian drejt shteteve të Ballkanit, e qofshin ato masa ndaj politikave të ndryshme karshi Rusisë, siç është Serbia që nuk ka sanksione ndaj Rusisë, qoftë edhe për regjimet siç është ai i Serbisë që minon demokracitë të brendshme, nuk kemi pa masa ndëshkuese. Dhe derisa nuk ka masa ndëshkuese, atëherë nuk mund të themi se rajoni do të jetë kompakt, qoftë.